السلام عليكم وزو. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يثاني في فيسبوك اكش بستو فلاشت اي تيلي تندخمان اي اي تيلي تثوت شو تقاو فلا تاريك بنزيا يو كومنت فلاشت وقتي لدزوة ديونا العوبة هذا مدوك من دوم ثانية ماضي هذا بركثيبا يقول لي بركثيب تثيش edhe kisha mundësi edhe më pak, më shumë të ashtoj atë Shqip, po e lashtu me fjallë shkurta që me në edisha që popull jonë ka me kuptu që ka përdu me thamë. Së ndë njëherë, duhet me elan popullin të amendojnë më mirë. Kam dasht me këtë postim me tërgu që ne realisht si njerës, si vlezër këtu që jemi, shumë herë rrimë me njëri tjetën në ama, kur kemi gajle dhe probleme dhe obligime, nuk kemi fort dëshirë me ndihmu një një tjetër. Shumë leto me i thonë dikujt, të kam vlatë, të kam shoke, a kur ka i brenga dhe gajle dhe probleme, me ikë. Por shemë, ose herë të ka ndodhë që ndoshta dikush, nëse nuk thirë një njeri, nëse nuk thirë 6 mujë, 1 vjetë telefon, edhe e shef që të thirë, ta di që i kërkon të qka. Nëse domë, mësë mi aqelë, mësë si aqelë telefonë, se i kërkon të qka. Nuk thirë me të vetë si ki mund. Se aji që thirë me të vetë dhe me të pyetë si e, aji ta më ngajle. Dhe me thonë, Allahu Gjeleshanu thot, inne me lmu, minun e ikhwe. Me të vërtetë besimtarët janë vëzër. Mirë po vëzër me gjithë qka që në nënkupton fjalla vëzëri. Dhe me thonë, duhet me qenë vëzër me të qajtë brengët, gajlet, edhe kur je mirë, edhe kur je keqë. Që kemi njerë që kur janë mirë, vetë vetë jo gajle. Sepse jam mirë unë, pëse kam përshimë dhe pasurinë, do me thonë se s'kam gajle, s'kam probleme. Duhet me mdejtë, me këshilu, edhe kur jam mirë, edhe kur jam keqë. Edhe kur kam brenga, edhe kur kam mirë, edhe kur jam i buskeshur, edhe kur jam i mërzitur. Do me thonë me këtë fjallë, kam dosh me thonë popullit tonë këtu se shumë herë në dim me thonë fjallë bukura, ama nuk dim me bon veprat mira. Qëllimi ka qenë me ju thonë me eduku, me uzu popullin tonë që me bon veprat mira e jo me folë vetëm fjallë mira. Vla, gjiza me pare të në thonë. Po, është e vërtet. Ka diçka që kryet me pare, ka diçka që kryet me suazat të halalit, mirë po. Duhet mund dihmonë. Duhet, pa tjetër mund dihmonë dhe me të vetë, pa tjetër. Ta shatë që, sepse kur ka, për shemë dhe ke bon i darë, ka se një trejkë. Edhe e ke bon për 2 vetë, edhe 2 tjerë nëse vinë ka, delë edhe për 4. Nëse e ke bon për 4, delë edhe për 8. Nëse e ke pregadit për 8, ka edhe për 6 mëjtë. Kështu duhet me qenë zemër gjërë. Neve nuk në kohë jemi me qenë zemër ngushtë. Neve në kohë jemi me qenë zemër, me pas zemër gjërësi. Ndihmat janë ndryshme, për shembull gumja të shpotë, po nuk ka vetëm shifë ndihma, nuk kuptohet veç parja. Parja, në fundit o një mjetë që ta mundëson një jetë pak ose më të mirë ose më se ato që kanë polë, me thonë që kanë jetën shumë nërmanë, ato kanë gajnë edhe ato kanë problemet e vejtë nëse në i shofim vetëm kështu prej lartë me ndojmë që ta u knaqëm pa dhe ata kër i shohin fukarat atë s'kam nohet, me ndojmë që shumë janë të hekë se cilje me ndonë më mirë tjetëri se sa që realisht jemi dhe me thonë, une me udhëzojve mësoj vetën edhe të gjithu ata që dhe të nashunë dhe ndëgjojnë që vëzëria o me vejrë, një vetëm me fjallin. Ako si pak më në tregu, qëfar vejrët, ndryshme, për shembul? Po shembul, shpijer me ndimu. Po, kur ka nevoj, shovim që janë fukarar, e ka një dhamë. Jo, vishë fukarar, po dhe këto me të mes me s'pëmu. I ka një dhamë, po, përse të ne nuk do dhamë, që i fukarallëk, unë në kuptoj që s'ka mundësi një shpita ndërta. Aj që nuk ka mundësi të fëmi të shkollan. Kjo janë fukaraja. Ma dhe ne kemi një kategori të mes me këtu që dhe ata realisht kanë probleme. Shemë dhe kam po që dikush prej shokve plezreve ka fillu një shpit, duhet me shku me apet halët, si ka punë, ta ka mundësi, as ka mundësi. Diçka i apim, diçka i ndihmojmë, diçka i falim. Aj tjetëri, shumë që në spital, duhet me thinë telefon. A kemë nevoj diçka me ndihmu. A tjetëri, e shumë që fëmijët e ti, disi nuk shkën shkollë, duhet me të rësu, pëse nuk shkën. Fakultet, fillu fakultetin e ndalën, pëse? Do shtë s'ka parë me jo pagujt provimet, do shtë s'ka parë me jo pagujt semestri. Duhet mu i interesu me vepra, me punë. A jo vetëm se... Vla, s'ko si e vla inderuar, si e vla i respektuar. Jo, nuk ka veç mu abet. Më thonë, gjithë qka që unë e tua për vetën, fejnë ta, më qëtu ka dhe më shtamë.
musliman, besimtar, se ai cili atë që do për vetë vetë, ja do dhe edhe vlaut vetë. Dhe më thonë, këtë kategori du të me qenë të gjithë. Allah në alëzof të gjithë. Allah në alëzof të gjithë.